Në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë, kemi kolegun tonë Ermal Qori, pasi pritet tashmë që Borjel dhe Varheli të jenë në Tiranë për mbledhjen e Këshillit të Stabilizim Asociimit, ndërkohë që Report Televizion ka zbardhur dhe rekomandimet e Bashkimit Evropian për Shqipërinë. Për të marrë më shumë detaje se çfarë do të ndodhë, cila është agenda, çfarë pritet diskutohet më njëherë, shkoj me kolegun Ermal Qori. Përshëndetje Ermal. Cilat do të jenë diskutimet që do të bëjnë dy zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian në Tiranë dhe me cila është agenda e tyre dhe takimet që do të zhvillojnë? Të përshëndes Nertin, në fakt ditën e sotme pritet që të mbërrin edhe në kryeqytet dy zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian, sikurse dhe ju theksuat Joseph Borrell dhe gjithashtu dhe komisioneri Varhej, i cili do të jetë gjatë dy ditëve, pra në datën 15 të sotme dhe nesër datë 16, pikërisht në ditën kur do të mbahet konkretisht edhe këshilli i stabilizim asociimit për herë të parë në Tiranë, ku padyshim që Shqipëria do të ketë edhe një përfaqësim për qëndrimin e kryeministit Rama në këtë këshill, i cili pritet të nisë zyrtarisht rreth orës 11 të ditës së nesërme, ku padyshim do të jetë edhe sesioni i hapjes, ajo çka e cila në fakt pavarësisht parashikuar në agjend rreth orës 10, pak më njëherë pas këtij orari do të ketë edhe një le të themi nisje zyrtare për të patur diskutime konkrete, është parashikuar që gjatë ditës së nesërme të ketë konkretisht afro dy orë diskutime në përmjet të përfaqësuesve pra të Bashkimit Evropian, por padyshim edhe të përfaqësuesve të Shqipërisë, konkretisht edhe kryeministri Rama, sikurse theksova pak më sipër, ndërsa gjithçka pritet të finalizohet rreth orës 12, ku do të jetë një konferencë e përbashkët për shtyp ndërmjet të kryeministrit Rama dhe përfaqësuesve të Bashkimit Evropian. Në fakt, dita e nesërme sigurisht ka një rëndësi të veçantë në kuadër edhe të mbajtjes të kësaj mbledhje të Këshillit të Stabilizim Asociimit, edhe për faktin se kjo mbledhje organizohet për herë të parë në fakt në Shqipëri, por padyshim fokusi kryesor do të jetë edhe njësër rekomandimesh, por le themi propozime ose argumentash gjetjes më saktë të bëra nga Bashkimi Evropian në kuadër të reformave, por sigurisht edhe të punëve në Shqipëri. Nëse do të kemi mundësinë, unë do doja që ndalësha paksa konkretisht edhe në këto aspekte, pasi padyshim që përbëjnë edhe një rëndësi të veçantë, pavarësisht se le themi janë afro 7 pika konkrete, të cilat pritet të diskutohen gjatë ditës së nesërme, pikërisht në këtë mbledhje, ajo çka pritet të kryesojë në fakt në këtë raport ose le themi në këtë draft propozim, pritet që të jetë në kuadër edhe të sundimit të ligjit, por edhe të forcimit të demokracisë. Bashkimi Evropian bën sugjerime në fakt që në Shqipëri duhet që Shqipëria ende duhet të vijojë me punën, po e quajmë në këtë lloj forme për sa i përket çështës sundimit të ligjit, por ndoshta edhe të forcimit të demokracisë, pavarësisht gjitha sfidave që janë, le themi, gjetje gjatë rrugës, janë ato cilat do të bëjnë në fakt që një themi drejtim kryesor do të jetë edhe rruga drejt Bashkimit Evropian, çka e lëvë Shqipërinë në një sfidë konkrete në kuadrë të pikave që janë siguruar. Nëse unë do të kemë mundësi të referohem fakt konkretisht për të qenë sakt në këtë pjesë, edhe në kuadrë të asaj çka konsiderohet e rëndësishme për Shqipërinë në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian, gjithçka pritet të vijojë me le të themi një kërkesë të bërë nga Bashkimi Evropian, ku kërkon që vendi duhet të vazhdojë përpjekjet për të përmirësuar demokracinë, padyshim edhe sundimin e ligjit, si në tjetë një pikë kryesore, ku padyshim shifet që është një aspekt problematik kjo në Shqipëri, ku pavarësisht kësaj BE-ja kërkon që brenda le të themi forcave politike të ketë një bashkëpunim konkret ndërmjet të vendeve dhe të ketë një frym më paqësore ndërmjet le të themi qetësisë që mund t'i dhurohet apo mund t'i ofrohet më saktë vendit. Pika e dytë ka të bëjë me reformën në drejtësi, është vendimtare sipas referimit të bërë nga Bashkimi Evropian që reforma në drejtësi të vijojë dhe kjo të jetë në fakt një ndër pikat kryesore që i shërben për sa i përket forcimit të shtetit së drejtën, ndërsa një tjetër pikë kryesore mund të jetë edhe lufta ndaj korrupsionit, që është në fakt një sugjerim nga ana e tyre. Vijohet më tej edhe çështja e emigrantëve, përbën gjithashtu problematik, çka do të jetë në fokus dhe prioritet për sugjerimet që pritet të bëhen, ndërsa dita e nesërme në kuadër edhe të raportimeve që do të bëhen, por në kuadër edhe të gjithë sugjerimeve do bëra nga Bashkimi Evropian, do finalizohet me konferencë ku padyshim do të kemi mundësi të zbardhen edhe detaje ose komunikime të bëra jashtë fokusit dhe objektivit të kamerës, ndërsa gjatë ditës së sotme vetë Borrell, por gjithashtu edhe komisioneri Varhej, pritet që të kenë disa takime në kryeqytet, ndërsa më pas Borrell do të jetë edhe në qytetin e Durrësit, ku padyshim mbrëmja do finalizohet me një darkë formale me kryeministrin Rama. Mirë, faleminderit Ermal për këto informacione që na përcolle, siç e shpreh dhe kolegu Ermal Qorri, pritet sot të mbrinë në kryeqytet dy drejtues të lartë të Bashkimit Evropian Borrell, por edhe zoti
pra Oliver Varheli, i cili nesër në orën 13 do të marrin pjesë në mbledhjen e Këshillit Kombëtar për Integrimin Evropian, që do të zhvillohet me temë çfarë pritet nga Shqipëria gjatë procesit të negociatave me Bashkimin Evropian. Në takim merr pjesë nesër në orën 13 Oliver Varheli, komisioneri për fqinjësinë dhe zgjerimin në Komisionin Evropian, gjithashtu fjalë do të mbajë në këtë takim edhe kryetaria e Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian, Jorida Tabaku, nën kryetari i Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian, Tauland Balla, por gjithashtu edhe vetë zoti Varhelei do të vijojë me fjalën e tij mbi temën e takimit që do të zhvillohet nesër në orën 13.